الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمدا الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان ربنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان قدوس رب الملائكة سبحان قدوس سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الله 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 أكبر الله أكبر سبحان ربي الله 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 الله أكبر تحيات لله والصلاة والسلام على النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا المرسلين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد ولذا تندرشم في لمش حرم درم الله عز وجل إتلي ممير سينتي نمون سويتا تبر فندوي ذا تبر كريم كت موائم أجرم
Gazet thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Agjerusi ka di gzime Gzimin e par Siç kan thon disa dietar ditën e bajramit Gzohet besimtari që Allahu azza wa jalla ja letsoj dhe ja mundsoj Që Allahu azza wa jalla ta adhuron me loj loj agjerime Thuaj se të gjithë llojet e agjerimit Të gjithë llojet e adhurimit janë grumbullu Në këtë muaj në shenjtë Falëndrojmë Allahun Azza wa Jall nga thellësia e zemrës Duke thonë Allahu Akbar wa lillahi lhamd Falëndrimi ti takojnë Allahut Azza wa Jall në fillim dhe mbarim A i qëli në sjedhi agjerimin dhe Ramazanin Që deshti Allahu Azza wa Jall që robë të ti të ngrit dhe të jafron Për këtë arsye i lumë të ti që Agjeroj muaj në shenjtë të Ramazanit I lumë të ti që qëndroj në kam para Allahut Azza wa Jall në këtë muaj dhe i lumë të ti që përjetoj natën e kadrit nga se mishte për këtëre tre loj ka a thonë për nga meri Allahut ata që e gjëroj në Ramazanin ata që e gjallroj në ibadet Ramazanin dhe ata që e përjetoj natën e kadrit të gjithë janë të falur të shlirë nga gabimet e tyre lësime Allahun Azza wa Jall që Allahut të ne këtë liru qafat tonë nga zjarëmi gjenemit I lumë të ti që këtë në Ramazan ka arrit të shlien vetën e ti nga gabimet e ti. I lumë të ti që ka arritën këtë Ramazan të grumbullon thesar, mirësi dhe sevapet të këtë regjistra e ti ku të rënxalën ditën e gjikimit, ku regjistra e ti do të peshonë ranë në kandarin Allahut Azza wa Jall. I lumë të ti që në përmes kitë mui ka arrit të afitonë, Kënajsin Allahut Azza wa Jall dhe të shlien emnin e ti nga i regjistër të banorve që e nemit. I lumë të ti që është i pranuar të Allahu Azza wa Jall dhe është pranuar dhe është afëruar. I lumë të ti që ka rritën të përfiton dashurin Allahut Azza wa Jall. Qka ka humba i cili e ka fitu dashurin Allahut dhe qka ka fitu aj që e ka humbën dashurin Allahut. E mjeri aj që shkaloj Ramazani dhe aj nuk arriti që ta shlien vetën e ti nga gabimet Mjeri aj që kaloj Ramazani dhe do qëtë argument për ta E aju të regua në këtë muaj për ta së ndaj Allahut të ti Allahut Azza wa Jall bujar që i cili Nuk ish nevoj Allahut Azza wa Jall as për agjerimin ton E as për adhurimin ton E as për minjonje dhe falemdrimin ton Mirë bëne, jemi të nevojshëm për Zotin tonë Si sot Allahu Azza wa Jall ja ju e nas Entumul fukara u ilallah Wallahu hua l'gani ju l'hamid Hojo njerë të gjithë jeni të varëfër të nevojshëm për Zotin tuaj Allahu ashtë i falemderuar i adhuruar para se ne të adhurojmë dhe të falemderojmë E adhuruan Allahun Azza wa Jall me lekat në qiel Që Allahu Azza wa Jall i përshkun ata Pej ditës ku Allahu i kirjoj deri ditën e gjikimit Janë ata që Allahun Azza wa Jall e adhurojnë E adhurojnë Allahun me agjerim Që tanë jetën e tyre nuk qelin duke e madhuru Allahun Azza wa Jall Janë ata të cilët nuk rebelohen dhe i urdhët Allahut Janë ata që Allahut Azza wa Jall nuk i bojnë makat Melekët janë si që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Se kur juve t'ju mundësohet të ndëgjoj atë që ndëgjova Qëfar ndëgjove o i dërguar i Allahot Tha ndëgjova një zhurm nga që eli Për nga meri Allahot ndëgjon dhe forma e zhurmës që ndëgjoj për nga meri Allahot Se kur katët përpara që ishin të ndërtuara Dhe aj që kalon të mbi katin e dit Ne ndëgjoj shmi një zhurmën e hecjes e tyre Apo kur nga kohën gomarët me dronë A i zonë që nxerën, nxerën dhe ka që eli Dhe për amere Allah të regoj sekretin Pse ki zonë gjithë Pse ki zonë del nga që eli Nga se thot për amere Allah në që el E ke vështirë të gjensh një zbrasti sa ploma e njëriot Nga se për e gjithë një melek I cili i ban Allah të azogjel sejde Prej ditës e krijimit dhe në ditën e kiametit Nga se melekët janë ata të cilët nuk vdesin Ata vdesin në fund të akhiri zamanit Vdesin në fund të jetës e kësaj dunjoje Dhe thot për amere Allah nuk e zbrastin një blom Pa e gjithë një melekë që Allah të azogjel i banë ruku dhe kiam Dhe në ditën e gjikimit të gjithë grumbullohen safe, safe
فرات الله عز وجل في القرآن الكريم وجاء ربك والملك صفا صفا الله قد برزنتون ديتن محشرت ديتن لغاريت ديتن لغاريس يان ملكت صافة صافة تيتلت يان پر اول كوكة تيرم يان تتر پروار پي زوتي تيرم ادي چفر ثوين ملكت ولدت اندشم ثوين ملكت ديتن كياماتت اتا چه اذروان الله عز وجل تان يتن اكساي دنياس الله تيو پر اولن الله عز وجل امدروان الله عز وجل فلم دروان يقول الله عز وجل ما عبدناك حق عبادتك ورتيت الزوتي ماض ستكمي اذروسيش امريتون اذريمين براو ليلة اندرشم ورتيت رمضاني پولار گوان گاني پرا ديسا ديت شوه يميني اتا تچلت فليت شمي ده تشمي سيتا پريس مي كت مسافير تندرشم يا پرا سد نبو ثيمي سيبا يتيا پر چيل مي كت مسافير تندرشم تون حسن البصري ديتن بيرامت كوري شفت نيرزيت مي روبت ريا تغزوار ثون حسن البصري وال تلنگاني اش ابرانوار تك الله چنه ورتت تا پرگزويم ده تا اورويم تلنگاني اش ابرانوار اي دبوار پري رحمتت الله چتن گوشلويم لسم الله عز وجل تيمي تبرا نوارتك الله عز وجل غزي نيكي مي نوي پر زوتين تون الله عز نوكي عز اي نوي شم پر عبادتين تون ميربا الله عز وجل نكا ديش نيو ما شم سنه چه دوين وطن تون فرات الله عز وجل نوك نابيتي اتيا سيلي رمضاني نيو نوك نابيتي الله اتيا ابليغوي اجريمي نيو نوك نابيتي الله اتيا ابليغوي نمازين ايو نقنا بيتي الله عز وجل اتيا درغوي قرآنين ايو كريت كتا يذوري الله عز وجل پرچكاك سأيثان قرآن كريم يريد الله أن يتوب عليكم دون الله عز وجل تشليه پريغا بيمة دين وليزر چه جنتي الله تاشي پاستر ذه نوك پرانو تتهين جنتي الله دوتم ته پاستر تت پراسه كريتي اجريمت آش چنه تا ريم پاستل تين ده چلترسين پراسه تا ريم چلترسين اترو پاوتان تا ريم چلترسين اشپير تا وتان پراو خير خپيت وتان تانه سي جه جين سوت زمرن تانه آش اي ورتت چه زمرا يوته آش دريتو زوتي تان اكي کوپتو سه كه نووي پر زوتي تان كوش آش اي چلي تو شتين كوش آش اي چلي تو يب منگران ده مپي سيكور الله عز وجل تندال رزقين كوشانش چه تسيل سيكور الله تنال شيوين كوشانش چه سيل سيكور الله تترهيج اوين تو كوشانش چه آي چه انزين سي بر فجن تو قص سيكور الله عز وجل قطن قرآن كريم انه اكمي زبريتن اوين غارت اپو يو يني اتا چه اكمي زبريت شكا من دوني نسه اوين موين تن نيلبت اقا ديكور چه اهيك نيلبسين اه اويت اذا بان تبر شتات شم پر پيوه Pra Allahu ash ai cili na ka fornizu dhe na ka dhon me ngron dhe me pi. Prej neve na ka lip Allahu vetëm pak, të jemi mirë njohës ndaj Allahu ton. Mirë për mos kemi si kor, beni Israilët që adhoreshin Allahun azze o gjel, vetëm disa dit, me ndoshin se Allahu azze o gjel, ash një nevojshëm për i badetin e tyre, adhoreshin Allahun azze o gjel ditën e shtun, dhe krishterët me nduan, se madhrimi Allahu tash vetëm ditën e dil, Allah musliman që ti tregojmë çdo çast dhe çdo kohë na jemi të nevojshëm për Zotin ton. Këta mirësi që Allahu Azza wa Jall na i ka dhuruar janë nga Ai, për ata të shprehemi me njohje ndaj Zotit ton, siç e adhurojm Allahun Azza wa Jall dhe ishimi aktiv në këtë Ramazan. Nëse Ramazani kalon, dinë se Zoti Ramazanit është gjallë. Ai na ka sjellë këtë dynjë që ne ta adhurojmë Allahun Azza wa Jall, jo vetëm me një muaj. Jo vetëm të jemi besimtar sezonal, të jemi musliman të gjend të përhershëm, për atë Allahu Azza wa Jall, kur ja mundsoj Isait alayhi salatu wassalam që të flet në gjep, ai Isai e pohoi dhe tha, dhe më ka urnu Allahu Azza wa Jall që Allahu t'i baj namaz, që të adhuroj Allahun Azza wa Jall deri sa të jem gjallë, pra të adhurojm Allahun Azza wa Jall deri frymëmarrjet e fundit, që t'jesh meritor të hinë gjennetin e përjetëshëm. Gjenneti përjetëshëm abo për ata që e kanë jetë dhe kanë sinim, që adhërojnë Allahun Azza wa Jall përjetëshëm. Nëse Allahu t'i dhërën 1 milion vite,
Ajo ngjengje me adhuru Zotin tan, por ajo ngjengje mirë po s'ke për të jetuar 1 milion vite. Ka thonë pejgamberi Allahu, jeta umetit tim mes 60-tës dhe 70-tës. Mirë po na e fitojmë xhennetin Allahut me qëllimin ton. Na e fitojmë xhennetin Allahut për çkak se sikur Allahut na jep 1 milion vite, na jena të vendosshëm në këtë rrugë deri në frymarrjet e fundit. Për atë Allahu Azza wa Jalla thotë unonim hinin xhennetin tim të jeni te përjetshëm. Pse jemi të përjetshëm xhennetin Allahut? Kurse na përjetshëm nuk e adhurum Zotin ton, për çkak se vëllezër të ndershëm, na qëllimin e patëm që të adhurojmë Allahun deri në frymarrjet e fundit. Për atë kur e pyetën Imam Ahmed ibn Hanbelin, pse Allahu i ndeshkon jo besimtar, për gjithmonë në xhenem, kurse ato gjithmonë Allahut Azza wa Jalla nuk i kanë bën shirk dhe kufër. O përgjith Ahmed ibn Hanbelim, se ato e kanë pas në dërmen me jetu edhe 1 milion vite me gjenë, me ngejnë gjenë në tërë. Kja është sekreti pëse Allahu Azza wa Jalla, ati në nuk i banë zulum, mirë po Allahu i shpërblen ato dhe neve si pas qëllimi tonë. Pra vendose të adhërosh Allahun Azza wa Jalla dhe jashtë Ramazani që e ke adhëru në Ramazan, nga se llojet e ibadetit nuk përfundojnë me përfundimin e Ramazanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na njofton se agjerimi nafile vazhdon edhe pas Ramazanit. Pra atë ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, agjerimi një ditës nafile e largon e manjanon fitirën e muslimanit 70 vite nga zjarmi i xhenemit. A jeni të interesuar vëllezër që të menjanon i zjarmi të xhenemit, të cilën nuk ka mundësi trupi njeriu ta përballon? Për këtë arsye vazhdon dhe agjerimin edhe pas Ramazanit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot pejgamberi Allahut, ai që e xheron Ramazanin dhe e përcjell Ramazanin me agjerim të 6 ditëve të Shevalit, e ka shpërblimin si kur ta në vitin me pas agjeru. Pra një dit e Ramazanit, një dit agjerim në Ramazan, shpërblejet e Allahu sa 10 dit. Këto 30 dit bojnë 300 dit, viti ka 360 dit. Pra nëse në shërojmë ne, e na file të agjerojmë, që e ka vlerën si kur me agjeru në Ramazan, dhe dije se Allahu Azza wa Jalla veprat ma shumë që i donë veprat farz, mirë po ja pra na file na ka mundësu. Allahu Azza wa Jalla agjerimin i ditë të dëmuajt Shawal që jemi në ta, e ka shpërblimin sa dhe dit. Pra të pejgamberi Allahut, ai që e pason, ai që e përcjell Ramazanin edhe me agjerim 6 dit, i shkruat si kur me pas agjeru tan vitin, apo si kur me pas agjeru tan jetën. Ne i mishmi ato shumë frikë. Para ardhjes së Ramazanit tregum se pejgamberin Allahut kur e pyetën dhe i thanë pse po agjeron në muajin Shawal, tha pejgamberi Allahut se në këtë muaj njerëzit janë gaflet, pra njerëzit kur janë neglishent. Një muaj shumë fishohet shpërblimi, sa u shumë fishon të shpërblimi e agjerimit të një ditë të muajt Shaban, ka orë në hadithin që e transmiton Abdullah ibn Abbasin, agjerimi një ditë të muajt Shaban e ka shpërblimin sa dy ditë, ndërsa agjerimi një ditë të muajt Shawal e ka shpërblimin si kur me agjeru 10 ditë. Pra ne jena ata të cilët të pregaditor që e kemi let të agjerojmë, mos e le pa agjeru, lejohet me agjeru prej nesër, nga se sot dash dita e bajramit që nuk lejohet sot të agjerojmë. Mirë po nga dita e nesërme, kush ka dëshirë të agjeron dhe kush ka dëshirë të dëshkruat te Allahu Azza wa Jalla që ka agjeru të njetën e vetë, nga se nëse ka zakon të tilë, aj ash prej atinve të cilët ash nga ato të cilët e ka i gjeru të njetën e vetë për deri sa agjeron 6 ditë muajnë Shawal. Allahu mos na privon nga kjo mirësi. Pra u leo të ndërshëm pra agjerimi po vazhdojnë të dhe pas Ramazanit. Gjithashtu ne elhamdulillah isë mbushëm gjami tona dhe Allahut Azza wa Jalla i thamë, vërtet praktikisht se ti je më i madhi, e lam punën tonë, e lam obligimin tonë, e lam përgjegjësinë familjare tonë, jo përgjigjem Allahut Azza wa Jalla në shtëpinë e Allahut, derisa disa nga ne qëndruan shtëpinë e Allahut Azza wa Jalla dhe ditët e fundit për ta zonë notën e kadrit, pra qëndruam gat në shtëpinë e Allahut, ja pra Allahu Azza wa Jalla na thret dhe pas Ramazani që ne ti përgjigjemi Allahut Azza wa Jalla 5 herë në ditë, ai që i përgjigjet Allahut Azza wa Jalla 5 herë në ditë, vëllezër të ndershëm, e ka shpërblimin sikur, më jo pas përgjigj Allahut.
plot 50 herë, mos u privo nga kjo mirësi, nga që qelë si pranimi të veprave është shkrirja namazit, për atë Allahu Azogjel, në thëret 5 herë në ditë të duke thonë, hajarë salat, e jeni namaz, qëfar ja rabë, qëfar në ndodhë neve, nëse na i përgjigjmi muezinit, e ka pasu me fjallën e muezinit, publikisht në gathirë dhe thë ka thonë, hajarë al-felah, Atëre keni arë në shpëtim, dhe Allahu Azogjel në tregon, në surat ul mu'minin, në surat ul mu'minun, që Allahu Azogjel thot, trashëgimtar të gjennetit firdaus, gjenneti mesëm, gjenneti më i mirë, koborimet rrjedhin nga gjennetul firdaus, kopa e gjennetit firdaus, është arshi Allahut, kush janë trashëgimtar, thot Allahu Azogjel, qad aflaha ul mu'minun, alladhina hum fi salatihim khashi'un, Kanë shpëtu vërtet, besimtar të cilët kanë për ullje në namazin e tyre, për qëndrohen në namazin e tyre, pasaj vazhdojnë ajetët dërisa thotë Allah, walledhine hum ala salawatihim ju hafidhun, dhe ata të cilët janë të kujdeshëm për namazin e tyre, namazin ditore, pesë vakt namaz janë të kujdeshëm, thotë hula ike humul warithun, Këto janë të vetëmi që e trashikojnë gjennetul firdaus Para të Allahu Azogjel thot Walledhina hum ala salatihim da imun Dhe ata të cilët janë të përhershëm namazin e tyre Nuk janë musliman sezonal Në Ramazan e kemi ken aktiv Shifë bu inshallah në qëtërin Ramazan Në do të shifë bu qëtërin Ramazan Nëse e gjeli ban sabër Mirë po val ato të ban e gjeli sabër Savleza dhe motra I kemi pas Ramazanin e kaluar Sot na mungojnë safët të ton Sot nuk janë prezent gjamiët tona Sot nuk janë kanë mundësi që të agjerojnë Sa njerës kemi pas në vitin e kaluar Mirë po këtë vit ato na mungojnë Pra ku e dim ne në Ramazanin qëtër ato të qemi Para ta përgjigjo Allahut azze o gjelë dhe pas Ramazanit Ne lezuam Koran në Ramazan Dhe ishmi aktiv të të lezojmë Koran Mirë më mos harro Se Koran i kerimi është gjallë edhe pas Ramazanit Mos të mlon pluni mas Ramazanit Ndërsa përmendja Allahut azze o gjelë I rinjallë zemrat Përmendja Allahut azze o gjelë I lidhë zemrat me zotin ton Pra nëse ne kemi qenë Ma aktiv për me lezu Koran në Ramazan Se pa ku një hatme të bojmë masë Ramazanit Ku ja shef hajrin ti dhe prindrit e to Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Thot njëse prindrëve të vdej kur i hapat një derë në varë Dhe i vinë disa dhuratat që muashme të mëdha Dhe ato pisin dhe thonjë Ja rap prej ka po na vinë këto Tha për çka këse fmit e juaj Janë ata që cilët Ja dhurojnë këto dhurata Dhurata ma e qëmuar për prindrit Ashtë kërë fmit e ti lezojnë Koran E nëse nuk din me lezu Koran Ka thonë bëja meri Allahut Kujdeso që kullhu Allahu Hatta lezojnë shtriher Të shkruat si kërë me bo hatme Pra lusim Allahun azogjel Që Allahut të vdekur i tonë Allahut të më shiron Të se murë tonë Allahu azogjel të shiron Lusim Allahun azogjel Si që në mundësoj Allahut të adhërojmë dhe këtë muaj Mos në privon Allahu azogjel dhe me Ramazan e qera Këku e dim ne Se a kujt ju ka caktu e gjeli që të vdes në këtë vit Nuk e dim dhe ne Kujt ju ka caktu sa ju ka caktu riski ati Pra lusim Allahun azogjel Që Allahu të në dhuron jetë të gjatë me vepra të mira Këja është ajmë ma i miri që ka thonë Për nga meri sallallahu alai sallem Lusim Allahun azogjel që Allahu të në pranon i badetët tona Wa akullu qavli hadha Wa astaghfirullah li wa lakum Wa alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد لأتن درسم تلا كان ويبرت ماما دشتور صد نديت نبايرامت أبيتن بيامرين الله تلا أش ويبرت ما يداشر تا الله عز وجل ذا تلي رب أش ما يداشر تك الله عز وجل Tha vepra ma e dashur të Allahu azze o gjel është që ta gëzojsh muslimonin Ta gëzojsh vëllavin tan Ti bosqesh e zëvëllavin tan Ta vizitojsh vëllavin tan E në veçan ti ne ti hapmi dirt e vizitës e farevisnis Peja meri sallallahu alai sallam I përshkur në disa njerë që e kanë moralin e pejga merve A ke dëshirë ti për njajsh pejga merve të Allahu Pejga merve të Allahu të kanë qenë me këto cilësi Që peja meri Allahu Ka të reguan me një hadith se këto janë ata që i përngjajnë për nga merve të laud
njerëzve më të zgjedhë të Allahut Azogjel, ti shkojsh ati që zdven, ti jipsh ati, të jipsh ati që nuk tjep, dhe të falsh atë që ka gabun dhe i te. Bane këtë vledhë të ndvevla i dashër musliman në këtë bajram, nuk kemi nevoj në që ti vizitojmë të vdekurit, le ti vizitojmë të gjallë, vizitojmë farefisin tanë dhe meri e vladet e to, fëmit e to dhe që ljeri derën atyre, s'ka vepër mamadhore, mamadhështore se ta vizitojsh një njeri për Allah, dhe para se të shkojsh të bajsh bajram me to, dhe ndose në zemrën tane se vizita jote është për Allah, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka folën shumë çështje, a pejgamberi Allahut ka folën shumë hadithe për çështjen e farefisnis, derisa thot pejgamberi Allahut, Allahu kur e krijoi Ademin alaihi wasallam, dhe Allahu krijoi sejnë dhe këtë dunjo, dhe e krijoi farefisnin, o ngrit farefisi kam të Allahu azogjel me një ankes, a dini vlezër të ndërshëm, kja është hadithi ma i të mërshëm që kemi lexuar këtë tematikë. Ngritët farefisin kam dhe i thot, o Zot, qka ka për mu? Qka ka për mu unë që më ke kriju? Thot Allahu Azogjel, aje i kënaqër që të maj lidhjet me atë që i maj lidhjen me ty, dhe të shkëputi lidhjet me atë që i shkëput me ty. Thot jam i kënaqër, tha unë premtim nga unë do të bajnë. Dhe Allahu farefisnin e varë në njën e arshit të ti, sa erë që njeri i shkëput lidhjet me farefisnin, ngritët farefisni ju thot, o Zot premtimin, o Zot premtimin, thot o farefis, unë do të maj premtimin tim, i kam shkëput lidhjet me ato të cilët nuk të vizitojnë, i kam shkëput lidhjet me ato që i kanë tërpre lidhjet me ty. Farefisni ashe të shmuar e shenjtë në dinin tonë, kjo ashe ajo e që eru në familjen, dhe nuk ka mundësi që të rënohet familja, për derisa vizitohet farefisnia. Ndë gjene këtë hadith të bukër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, adoni kollaj dhe let me hinë gjennetin Allah. Thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bani katër vepra, do të hishë në gjennetin Allah të rahat rahat. Cile gjenë këto vepra? Ja ju e nas efshu selam, o ju njëz për hap në selamin, selami e selamu aleikum wa rahmetullah, jepi të gjithve selam, se ki selam nuk është selam arab, kja selam hinor, që Allahu Azogjel selamin e ka kriju me Ademin a.s. para se me qenë arabet, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu e krijoi Ademin a.s. Allahu e zbukuroi me dorën e tij Ademin, dhe e la të shtrin xhenet 50 vite, Ademi u shtrin xhenet 50 vite, u sjellshin melekët dhe xhinët para atij, derisa Allahu para pas 50 vite, i tha me legve, kur t'ja dërgoj dhe kur t'a frimzoj këta me shpirt, atëre ju bani sejsh dhe Ademit. Pse Allahu me legët nuk i urnoj që t'i bojnë sejsh dhe Ademit duke qenë trup, ka se trupi kalbët s'ka vlerë. Njeri ju ka vlerë me shpirtin e vetë, kërri ka vlerë me qiltërsin e shpirtit të ti. Dhe Allahu kur ja dhoron shpirtin, thot për jamere Allah, shpirti ka ardh ka ona e kokës, për ata shpirti dhe del nga koka. Shpirti fillon të dalë prej ka kom, deri sa ngritët larkë ashtu si qka him. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur Allahu Azogjel Ademit ja dhuron shpirtin, parën çështje i hapësit Ademi alaihi wasallam. Në maramën çështjet s'ka i dunjos, njeri i hapësit. Pra shpirti rikthehet e Allahu i ti ashtu si qka him. Pasaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atërë kur arriti shpirti të huna të eshit. Te eshi Ademi a.s. dhe te shëm në. Dhe mjekët e din që ka dhe me thonë me te se sa lirohet njeri prej shumë sendër. Dhe si Allah u jari këthen shpirtin njeri në teshme. Dhe sa rëdhik shmëria anë kone teshmes, deri sa teshmja është një mirësi dhe rahmet. I Allahut azze o gjell, ku Ademi a.s. tha elhamdulillah. Për këtë arsia dhe në këtë teshmi thojmë elhamdulillah. Dërsa i që janë për nërëth, nuk duhet me thonë shnet, po a i duhet me thonë jerhamuk Allah, Allahu Azza wa Jall të më shirov. Për atë Dawudi, njani prej grumbullusve të hadithit për nga merit Allah, ishte njani që ndëgjoj njani duke tesh në ton lumi, lumi ishte i madhë, dhe ndëgjoj ata duke tesh, dhe duke thonë elhamdulillah, e mor një dinar, e mor një bark me qira, i hipi barkës dhe shkoj deri te ai dhe tha jerhamuk Allah,
Allahu Azza wa Jal të mëshirov. Asunet a që këthen që ti thot jehdikum Allahu yuslih balakum. Allahu ju zov dhe forcov në zimin e juaj dhe Allahu Azza wa Jal ja përmisov të menduarit tuaj. A Daudi a.s. Daudi i cili e ka përmledh një koleksion të sunetit të ti kur e pytëm pse ka qpenzove për një dua për çka këse tha ai që teshët dhe thot elhamdulillah dhe ja këthen ti Allahu të më shirov që presoj që Allahu Azza wa Jal e pranon luqen e ti. Pasaj Ademi a.s. kur ngrit në kom Allahu Azza wa Jal tha ja Adem tha shkote ato me lek që bishef të turma që janë grumbullu në advend do të mësojnë përshëndetjen tonë dhe përshëndetjet birëve tu del ditën e kiametit. Dhe shkoj Ademi a.s. dhe i dha selam dhe ato e mësuan dhe i treguan se si përshëndetet muslimani me muslimanin. Kjo është një mirësi dhe mrekulli derisa dietarë kanë thonë me pas pas magji të halal në shëriat selami kishtë qenë magji halal nga se di veta që janë të idhëruar di veta që urrejnë nëse i shpeshtojnë selamin me njën i qetrin Allahu zilin i natin dhe urejnë që një hek nga to di njerë të urejtur Allahu azogjel i pajton e amësuan selamin Ademin a.s. parashtrohet pyqja pse Allahu azogjel nuk e amësoj selamin Ademit a.s. mirë po e dërgojte me lekat nga se Allahu azogjel e la selamin e ti supriz për banorët qenetit si që Allahu azogjel në Kuran i Kerim selamun kaulem mir Rabbir Rahim selamun kaulem mir Rabbir Rahim gjenet lit kur ta përjetojnë dhe të ndëgjojnë selamin Allah ku Allahu azogjel të se thot esselamu aleikum ja ahlel gjenna selami Allahu që umbi juve o banorët e qenetit mirësit të cilët i kanë përjetu harojnë, i harojnë të gjithat kënë dëgjojnë zonin Allahut, ku Allahu Azogjel i jep selam, edhe ato banor të gjennetit ja këthejnë Allahut dhe i thojnë, Allahumme ente selam, wa minke selam, te barek të rabbena, wa ta alejte ja dhe l'gjelali wa l'ikram, et selamu alejke es e ale l'gjenne, ja këthejnë banor të gjennetit, për atë pe jameri sallallalli sallim tha, e Johannas efshu selam, për apë në selamin, wa atimu tham, shtroni sofrat për miqë të juj, shtroni sofrat për farafisin e juaj, shtroni sofrat për të vartit e juaj, shtroni sofrat për jetimat e juaj, ka thonën wasilu lërham, ma një lidhjet e forta me farafisnin, se farafisnija është mburoje, që të mburon kur të kalojsh të ura siratit, pa atë pe jameri sallallalli sallem, ura siratit thashe gjatë, 50.000 vite me ecë në kam, ura siratit është e lartë, që njeri u me ra prej gurës e siratit, derit më rrinë në gjenem 70 vite i kalojnë, ura siratit është e holë, me holë se kimje e flokës, me mpratë se shpata, ura siratit është rështice, s'ka njeri ku mu majtë dhe vetëm ka dim bum bum, mburoje gjaltas dhe majtas, me ne onë farefisnia, kjetërën onë emaneti, emanetin përgjësi e imanin veçanti këto janë di fortifikata që njërjut jeletsojnë pej tokës e mahsherit me hinë gjennetin Allahot silul arham vizitoni ta afrim të juaj vizitoni halat të juaja vizitoni dajallar të ju vizitoni miqallar të ju vizitoni ta afr të juj dhe ka thonë pe ameri Allahot wasallu bil lejli wa nasu njam dhe falni namaznote, do të hinin gjennetin, falni namaznote, kur njerëzit janë në gjumë, do të hinin gjennetin Allahut rahat rahat, Allahut në i letësof që të hinë gjennetin Allahut, Allahut azo gjel në pranof dhe në shqyqob me rahmetin e ti, lësim Allahut azo gjel që Allahut të në pranon veprat, kam pyt imam Ahmed ibn Hanbelin, si tja përhajmi ne njerëzve bajramin, ka thonën nëse, dëshironi që përhajni njerëzve bajramin thuani Allahu ja pranof veprat dhe unë ju tham Allahu ja pranof veprat përhajri ju qovë bajrami dhe lusim Allahun azze o gjel të në takon në shumë bajrame shumë gëzime e në veçanti të në takon Allahu që të përjetojmë gëzimin e tit e përjetuar ku takomi me Allahun dhe të suprizomi me sevapat
dhe shpërblimet e madhasës që as mund të imaginojmë. Lusim Allahun Azogjel që Allahu ta pranon namazin, ta pranon Allahu Azogjel agjerimin, ti pranon veprat e mira, pra hekni idhnimet zilit në këtë ditë madhështore, që të jemi si një trup të dashur me njëri qetrin, që të na donë Allahu Azogjel, e ne inshallah tash do të filloj me shpëndamjen dhe dhuratën e merituar të fëmijëve, nga se vërtet e meritojnë, të cilët janë përpyqë që të jenë të kujdesëm të urtë, pra kemi dhurata për të gjithë, letra dhitën kejtë këtu para, inshallah, e ne inshallah do të shpërndajmë dhuratët e tyre, që t'i gëzojmë ato e Allahun Azogjel e lusmi që të në gëzojnë, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Kemi koktela dje mos haroni, nëse e meni një bumbon, një qokolad, një pije, ashtë ndër dhe mirësi për ne, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Allah i shoqëron, Allah i shoqëron, ne ka pranuar veprën. Allah i shoqëron. Assalamu alaikum.